Jo, son rivalin nga shtimja, skuadra që... Në fush dollën dy skuadra që po kërkonin fitore. Niko Qiri, Prishtina e Re për ta marrë kreun e tabelës në ligën e parë në grupin B të pak të nderi në fundjavë, kurse në anën tjetër Vjosa për të mbet në hap me kreun. Me gjithatë, pas 10 minutave lojve vendësit u gëzuan, pas një pasimi shumë të mirë nga Krishnik Bathiri arriti që të shënoj Rigon Kabashi. Pak pashkuar në pushim, portieri Vjosës Rinor Azemi e shërbeu për mrekulli Drin Ymerin, por golin ja mohoi Egzon Bislimi. Me të kthyer në pjesën e dytë përsëri figur doli portieri Vjosës. Azemi për mrekulli e priti goditjen e Dobratiqit të Prishtinës së Re. Mysafirët e patën edhe një mundësi shumë të mirë për të barazuar, por Murseli nuk ishte i sakt në goditje. Mirë po, në anën tjetër, Baholli i vendasve lëshoi rast shumë të mirë shënimi kur ishte përballë portierit. Ky ishte edhe rasti i fundit në takimin nga i cili Prishtina e Re doli me pikët e plota. Ata do të jenë në vendin e parë të grupit B të pak të nderi të shtunën, kur Feriza i ballafaqohet me Ulpianën.